Drejtoria e përgjithshme e arkivave festoi 75 vjetorin e themelimit të saj. Me rastin e këtij përvjetori jubilar, u mbajt një ceremoni kremtuese me pjesëmarrjen e presidentit të Republikës, Bajram Begaj, drejtorit të përgjithshëm të arkivave Ardit Bido, drejtuesve të institucioneve bashkëpunëtore, kryerve të arkiveve të Egjiptit, të Turqisë, të Izraelit, të vendeve të Ballkanit e të Europës, studiuesve dhe mjaft personaliteteve të tjera. Në fjalën e tij, Ardit Bido vuri theksin të dobit e procesit të digitalizimit të dokumenteve. Nëse kishte 500.000 dokumente skanuara në vitin 2018, sot ka 15 milion në vetëm pak vite. Ky proces i shpejtë digitalizimin ka dhënë mundësinë që të shmangim shërbimin e lëndës arkivore në original për studiuesit dhe njëherazi të shtojmë mundësitë e shërbimit të dokumenteve për jashtë, pavarësisht vendit se ku studiuesi ndodhet. Sot ne kemi nga Hanjaja në Kret deri në Mitrovic dhe nga Palermo e Kozenca e Arbëreshve deri në Manastirin e Alfabetit, nga Saranda deri në Istok, sallat tona të studimit. Presidenti Begaj përshëndeti përparësit që ka mundësuar implementimi i teknologjisë së digitalizimit në ruajtjen e kujtesës sonë kombëtare. Implementimi i teknologjisë së digitalizimit në arkivin shtetëror ka qenë një hap i rëndësishëm drejt ruajtjes së dokumenteve dhe lehtësimit të aksesit të publikut ndaj tyre. Investimin në kujtesën kolektive, në infrastrukturën dhe burimet njerëzore të arkivave. Kjo është imperativ për kombin ton, për shqiptarinë, për të ardhmen. Në përmbyllje të aktivitetit, u shfaqin dokumentari realizuar enkas për këtë përvjetor të institucionit më të lartë arkivor në vend.